Këj rritire, i thonë 7-8 atare, rral. E, për dënjan. Ku i kam, as njës kam për vete. Vujmë të dhyme, në. Nuk do nane baba mo, a i rritë. Ora, pa të vetë ndreqet që dhe vetëm qatin kam malë. Pa do nazojnë brena, pa të se qajnë. Të vetëmuar të lodhur prej sfidave që ju solli jeta, varfëriet e iskajshme e cila të kryon një imazh mes jete në çdo cep të shtëpisë të tyre, le t'i kthejmë buzëqeshjen këtyre dy prindërve, duke dhuruar për t'i ndryshuar jetën. Restaurimi i çatis shkon 4.600 euro, dhurohet e ti qoftë edhe 1 euro.